Ndryshimi I motit, meteorologja tregon kur merr fund vala e të nxehtit në vjeshtë, ditët e fundit Shqipëria ka qenë në ndikimin e masave të ngrohtë ajrore, me temperatura që arrinin deri në 29 gradë Celsius, por kjo situatë do të ndryshojë në ditët në vijim, sipas meteorologjes së Metoalb Lajda Porja, nga dita e sotme dhe në vijim do të ketë rënje të temperaturave, sidomos në zonat e thella dhe malore. Sa I përket tablos termike, sot minimalet janë 8 gradë në Bulqiz, maksimalet mbeten të larta deri në 29 gradë Celsius. Sot do të kemi rënje në shumë zona me 2 gradë, temperaturat pritën të zbresin deri në 7 gradë Celsius në zonat e thella. Sot në vijim moti fillon të freskohet gradualisht, deri në fund të tetorit do afrohen edhe vlerat klimatike –